Në 28 dhe 29 prill, Partia Demokratike mbledh kuvendin kombëtar, ku do të miratohen ndryshimet në statut dhe i hap rrugë një procesi të thellë ristrukturimi. Vendimi u mor në kryesinë e kësaj force politike, ndërsa kryetari Lulzim Basha garantoi se ky nuk do të jetë një proces formal, por i vërtetë dhe do të bashkojë të gjitha kontributet. Kryesia ka miratuar vendimet të cilat do të japin mundësinë çdo demokrati, absolutisht çdo demokrati të kontribuojë në këtë proces, dhe unë personalisht do të garantoj që ky mos të jetë një proces formal, por i vërtetë i bashkimit të gjitha kontributave dhe ideve për këtë platformë të Partisë Demokratike si parti antarëve, për këtë transformim të Partisë Demokratike që do t'i parapri transformimit që presin shqiptarët. Kryesia miratoi ngritjen e një grupi pune që do të vendosë kontakte me ata që duan të përfshihen dhe propozojnë ndryshimet në statut. Si antar, Basha ka propozuar nën kryetarët Paloka dhe Spao, sekretari i përgjithshëm Ristani, sekretarët Eno Bozdo dhe Fat Bardhkadilli, ish deputetin Arben Imami dhe antarin e kryesisë Gent Malko. Por Imami ka refuzuar të jetë pjesë, ndërsa në një prononcim për mediat tha se para se të mbledh forumet, Basha duhet të shmang për çarje në parti. Zgjidhjet që duhet të vinë kësa partia, nuk mund të janë zgjidhje thjesht burokratike, me një grupë pune që do të zgjidhje çështjen e një statuti. Kjo parti ka nevojë për një diskutim serioz dhe të thellë politik. Ky kongres, apo kuvend, do të qojë në asgjë më shumë dhe asgjë më pak, por formalizimin dhe legalizimin e mos bashkimit, në qoftë se kjo çështje do të trajtohet në mënyrë krejtësisht burokratike. Imami tha se Partia Demokratike ndodhet në një moment të vështirë. Që mbas zgjedhjeve, në sondazhet që bëhen në Shqipëri, Partia Demokratike dhe kryetari i saj janë në rënje të vazhdueshme. Ky është një shqetësim i madh. Ndërsa Gent Malko, i cili është një nga antarët e televizjes për ringritjen e Partisë Demokratike, ka pranuar të jetë pjesë e komisionit, por në kryesi ka vendosur një kusht. Burimet i thanë Ora News se Malko ka kërkuar që procesi të mos mbetet në kuadër të ndryshimeve statutore, por të diskutohen dhe implementohen platformat politike të propozuara nga ata që mendojnë ndryshe.